Policia e shtetit dhe forcat RENEA kanë zhvilluar një aksion blitz gjatë natës në Nikël, ku në shënjesër kanë qenë personat e inkriminuar që dyshohen se janë të përfshirë në disa ngjarje që rezultojnë ende të pasbardhura. Në pamje duken forcat e policisë që kontrollojnë shtëpitë të fortëve të dyshuar për grup të strukturuar kriminal. Ishte prokuroria e posaçme ajo që urdhëroi policinë për të kontrolluar 7 banesa në Nikël. RENEA ka zbarkuar në banesën e Durim Bamit, Valter Bamit, Bedri Hakës, Marklen Hakës, Gentian Koçit, Ylli Çangut dhe Ervin Kodrës. Sipas policisë, gjatë kontrollit të banesave, janë gjetur dhe sekuestruar prova materiale që do t'i shërbejnë hetimeve për zbardhjen e disa ngjarjeve. Durim Bami është personi që trazoi politikën dhe policinë shqiptare në vitin 2015. Në atë kohë Bami, deputeti Tom Doshi dhe Mark Froku akuzuan për një atentat presidentin Ilir Meta. Dosja përfundoi në prokurori, ku Doshi, Froku dhe Bami u akuzuan për kallëzim të rem. Ndërkohë, më 5 nëntor Bami i shpëtoi një atentati teksa po u thonte me makinë së bashku me Ervin Kodrën, ku ky i fundit mbeti i plagosur. Ervin Kodra është gjithashtu një emër i njohur për policinë. 35 vjeçari përplasi 4 makina me automjetin e tij, pasi nuk ju bind policisë për të ndaluar ndërsa kishe fshirur në mjet armë zjarri. Kodra ishë shoqëruar nga Gentian Koçi. Vllai Durim Bamit, Valteri, është arrestuar nga policia në shtator të 2018-ës pasi ju gjetën armë zjarri në banesë si dhe një sasi parash. Bedri Haka akuzohej për vrasjen e Leonardo Muratajt në vitin 2014, ndërsa Ylli Çangu dyshohet për vendosje tritoli dhe rëmbim personi.